Kështu që opsionet e ngelura sot janë ose do të reduktojmë informalitetin i cili me sa duket, edhe me sa e dinim, me sa e din të gjithë, është trashëguar shumë i lartë, pra shumë i lartë në Shqipëri, ose të mos prekim pjesën informale të ekonomisë me përkujdesjen e mos trazimit të ujrave dhe të mos dobësimit, si që mund të mendoj dikush, të krediteve politike të qeverisë, dhe të rëndojmë akoma më tepër me taksa apo me mënyrat tjera, me rëndesa administrative, atë pjesë të ekonomisë edhe shoqërisë që paguan, është formale, dhe opcioni tre do të ishte rritja më teshme e borxhit duke vazhduar të transferojmë problemin tek brezat që do të vinë, që mund mos kenë lindur akoma dhe që nuk kanë bërë asnjë faj, janë totalisht të pafajshëm për të lindur me një barë të madhe në kurisë. Këtë të fundit edhe po të duam për të qenë fare të sinqert nuk e bëjmë dot, sepse jemi angazhuar që në fillim të qeverisje son, që nuk do të rëndojmë akoma më tepër borxhin publik, nuk bëjmë dot as opcionin e dytë, pra të rëndojmë akoma më tepër pjesën e ndershme të biznesit që paguan, të rëndojmë me taksa më të larta, me detyrime më të larta, ndaj dhe kemi vendosur që në vend që të rëndojmë, të qëndrojmë aty në krah, të qëndrojmë biznesit të ndershëm në krah dhe bashkë me të të fillojmë rrugën, që sa për kemi nisur në fakt, për ta pastruar tregun nga konkurenca e pandershme, për ta mbështetur biznesin e ndershëm në zhvillimin, në rritjen e vetë ekonomike, që do të thot edhe rritje ekonomike e Shqipërisë, që do të thot më shumë të ardhura për qeverin, që do të thot më shumë mundësi për qeverin, për investime publike edhe të mira materiale për komunitetin.